Në Universitetin e Vlorës, Ismail Qemali u zhvillua këtë të mërkur shfaqja Nëntori që flet, një aktiviteti dedikuar festave të 28 dhe 29 nëntorit. Eventi u organizua nga Këshilli Studentor i Universitetit. Studentët sollën një program artistiko-kulturor të ndërtuar mbi figura, ngjarje dhe momente historike të nëntorit, duke e krijuar atmosferë festive dhe reflektuese në prag të dy datave më të rëndësishme të kombit. Rektoria e Universitetit të Vlorës, Ismail Qemali, Aurela Saliaj, në fjalën e saj vlerësoi rolin e studentëve në ruajtjen e kujtesës historike, si dhe në zhvillimin e aktiviteteve që forcojnë identitetin kombëtar. Bëj një urim shumë të madh, një kompliment jashtëzakonshëm Këshillit Studentor, sepse aktiviteti i sotëm është ideuar, është organizuar, është mundësuar totalisht nga ata vetë. Dhe kjo ekspozit, e cila ka ardhur nga Instituti i Studimeve të krimeve të komunizmit, integrohet në mënyrë shumë organike me aktivitetin tuaj, sepse janë që të dyja pjesë të historisë tonë, pjesë të identitetit tonë, dhe duke i njohur identitetin, ne do kemi fuqinë për të ecur më përpara drejt së ardhmes. Unë ju komplimentoj shumë për energjinë tuaj, për idetë tuaja, dhe unë nxis që të vazhdoni të punoni, të mos rishni se organizuari aktivitetet të tilla. Të ftuar në këtë aktivitet ishin edhe përfaqësues të Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, drejtori ekzekutiv i këtij instituti, Çelo Hoxha. Në fjalën e tij theksoi rëndësinë e njohjes së periudhave të errta të historisë për të edukuar brezat e rinj, por edhe për të ndërtuar një shoqëri që nuk i përsërit gabimet e të kaluarës. Jam i nderuar të jem sot këtu. Pavarësia e Shqipërisë, që filloi në Vlorë, është ngjarja më e rëndësishme në historinë e Shqipërisë. Por historia e Shqipërisë ka dhe anën tragjike të saj. Më mirë këtë e dëshmon ekspozita që kemi sot, ku flitet për persekutimin e firmëtarëve të pavarësisë ose familjarëve të tyre gjatë regjimit të komunist. Mesazhi që unë dua të përcjell është që ne politika shqiptare, politikanët shqiptarë, një pjesë e politikanët të ardhmes mund të jenë edhe këtu në sallë, sot që mund të jenë student, por në vitet në vazhdim do të jenë politikan, është që politika të mos shikohet si qëllim i punë, por të shikohet si instrument që në një moment caktuar të përdoret për zbatimin e një vizioni politik dhe të shikohet si një cikël që pastaj vazhdon jeta dhe jo ta shikojnë si qëllim të fundit, kapin politikën, rrinë aty dhe pastaj presin majtas e djata si që dëshmon ekspozita jonë. Është historia e Shqipërisë, ka traditën e saj, pra nuk filloi nga hiçi dhe firmëtarët e pavarësisë janë themeli i ligjvënësit shqiptar, i historisë së Shqipërisë. Shfaqja Nëntori që flet u prit me interes nga student dhe pedagog, duke shënuar nisjen e aktiviteteve festive në Universitetin e Vlorës për 28 dhe 29 nëntorin.